të metat vihere shumë kollaj, edhe në shumicën e rasteve duhen korrigjuar. Edhe prania e pandemisë për 2 vjet tek ne tregoi dhe hapi edhe një herë ato vështirësitë të metat që ka sistemi jonë shëndetësor dhe i cili është vërtet që duhet bërë një reformim sidomos në drejtim të shëndetit publik, edhe të sistemit shëndetësor publik që kemi ne. Sepse praktikisht tek ne ekzistojnë dhe spitale private, ekzistojnë dhe spitalet shtetërore dhe në përgjithësi spitalet publike në cilët bëhen trajtimi i pacientëve, kryesisht tek qendrat spitalore universitare, ka probleme të mëdha. Është vërtet që është investuar sidomos në infrastrukturë, me fjalë për ndërtime, për bërjen e spitaleve më komode, por mungon menaxhimi mirë shëndetësor, menaxhimi në çka kuptojmë, menaxhimi në drejtimin e spitaleve publike. Po të shikojmë me shumë kujdes spitalet private janë më eficiente në trajtimin e pacientëve, kurse spitalet publike nuk janë eficiente. Edhe kjo ka ndodhur për disa arsye të mëdha. E para ishte, siç e ka vënë gjithë, është pagesa. Paga e ulët e mjekëve dhe infermierëve në raport me pjesët e tjera të Ballkanit Perëndimor, po edhe të Evropës. Për fakt janë pothuajse të njëjtët mjek ata që janë edhe në publik edhe në anë të privat. E dyta është pranej është mungesa e menaxhimit shëndetësor. Dhe këtu një defekt të madh ka dhe Ministria e Shëndetësisë, e cila nuk ka nxjerr udhëzime ose urdhëresa për të stabilizuar këtë sistem shëndetësor, me fjalë dhënien e kujdesit shëndetësor të pacientit në publik dhe dhënien e kujdesit shëndetësor në privat. E dyta është sepse spitalet private nuk janë përfshirë, ose njëri nga ato spitale private të ishte përfshirë nën kujdesin e fondit sigurimeve shëndetësore, në të cilat një pjesë e pacientëve të mos paguanin aq shumë në spitale private për kujdesin e dhënë. Zakonisht këto spitale private janë bërë për të plotësuar ato mangësi që ka spitalet publike. Por për shkak të mangësive që ka spitali publike në dhënien e kujdesit shëndetësor sekondar ose terciar, kujdesi shëndetësor mungon dhe ka shumë ankesa nga popullata. Një nga ato ankesat është korrupsioni, për shkak se mitmarrja në spitalet publike, kurse në spitalet private nuk ndodh kjo gjë. Edhe do të bëjmë shkaku pse ndodh. Kjo ndodh për shkak edhe të rrogës së ulët, por ndodh edhe për shkak tjetër, për shkak të mungesës së rregullit dhe disiplinës që mund të kenë spitalet publike, siç ka dhe gjithë bota, në të cilët mjekët dhe infermierët dhe punonjësit e tjerë duhet të angazhohen seriozisht në trajtimin e kujdesit shëndetësor të pacientëve. Edhe një nga hallkat tjera është dy punësimi ose tre punësimi i mjekëve. Një pjesë e mirë atyre punojnë dhe gjatë orarit punës në spitale private. Kjo duhet ndarë nga Ministria e Shëndetësisë. Do të punojnë në spital publik ose privat, ose të punojnë jashtë orarit punës aty.